Mu je bekuari Ramazanit, ka vlera shumë dimensionale për njerëzimin, e posaçërisht për vendet tona, të cilat kanë një kuptim shumë atë gjonë se sa veç si adhurim kash i Zotit. Këtë që muaj i bekuari Ramazanit duhet të navedisoj në shumë fusha, përkatësisht në disa të cilat mendoj që shëshia ju në ka shumë nevoj, e që është fusha e humanizmit, fusha e vlerave të përgjithshme mbi të drejtat dhe lirit e njeriut, dhe solidariteti si vlerat të veçanta për shëshnin tunë. Këtë që gjatë muaj të bekuari të Ramazanit, këtë puna jonë dhe këtë angazhimi jonë çdo ditë më shumë e dëshmon që është e nevojshme edhe është e domosdoshme që të ngriten në nivel të kënaqshëm vlerat e humanizmit dhe solidaritetit. Ky muaj gjatë këtij kësaj periudhe kohore na bën të kuptojmë për nevojën të cilat mund ta ketë njerëzimi, e as më shumë në ditët e sotshme kur si rezultat i sistemeve aktuale botërore të posë çdo ditë më shumë pasurohen, ndërsa të varfrit çdo ditë më shumë varfrohen. Muaji i bekuar Ramazanit thotë se e thën këtë logjikë dhe na mëson se të posë duhet që të përkujdesen për të varfrit dhe çdo ditë më shumë aq sa të posrit pasurohen, duhet të ndihmohet edhe i varfrit të ngritet në këmbë dhe të pasurohet edhe ai. Ramazani me mesazhin e tina edhe me vetëdijen që duhet t'ia bëjë muslimanëve në përgjithësi dhe njerëzimit në përgjithësi e ka një mesazh të fortë në kuptimin e thyrjes së standardit të dyfisht në këtë idenë e formimit të klasave dhe të formimit të shoqërive drejt asaj të pasurës dhe të varfrimin e atyre të cilat janë të varfër. Konsideroj që gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit, të gjithë mesazhet e tina që shkon prej fillimit të muajit të bekuar deri në fund, është që i pasur duhet të mendojë për këtë kategori dhe të ngrit vlerat e humanitetit, e solidaritetit dhe të altruizmit për të vënë në funksion edhe të atyre të cilat kanë nevojë. Mu për këtë përmbyllet edhe muaj i bekuar Ramazanit me dhënien e zekatit, me qëllimin e vetëm që të çojë mesazh gjithë njerëzimit se njeriu nuk duhet të jetojë gjatë kësaj kohe vetëm për veten e tij, por të jetë i dobishëm edhe për shoqërinë, rrethin dhe ambientin në të cilin jeton. Një element tjetër që kujtojnë këtë botën e globalizmit, këtë botën bashkohore që Ramazani duhet të çojë një mesazh shumë të fuqishëm, është nevoja e bashkimit dhe unifikimit dhe rreth vlerave të cilat i promovon ky muaj. Sot globalizmi është ai i cili është duke çdo ditë më shumë është duke nxit njeriu drejt të individualizmit edhe drejt një formimi individual dhe individualizmi dhe formimi individual njëri është dhe të ma shumë e shpije drejt egoizmit. Muaj i bekuar Ramazanit e shtë njëri unë që të refreskoj dhe të rimendoj krejt formimin e tina edhe të abon të kuptoj që nuk është një qenje individuale, nuk është një qenje që da duhet të ketë formim individual që të shpije tek egoizmi, por është një qenje kolektive e cila jeton për shoqërinë dhe duhet të jetë i dobishëm për shoqërinë. Mesazhet gjatë këtij muaji të Ramazanit duke filluar nga iftarët e përbashkëta, nga syfyrit e përbashkëta, nga namazet e përbashkëta që kanë vlerë të posaçëm, nga dhënia e zekatit dhe sadakatul fitrit që ka karakter social, e deri te folja namazet e bajramit si pjesë e kolektivitetit, e xhamatit, e unifikimit dhe bashkimit në përkushtim ndaj Zotit, e çon mesazhin që njeriu si qenie e tillë është qenje që duhet të unifikohet, është qenje që duhet të bashkohet, është qenje që duhet të ketë një moral dhe një edukim në interes të kolektivitetit edhe jo një edukim individualist dhe një interes të karakterit të ti individual që shpije tek egoizmi. Një element tjetër që kujtojnë që këtë botën tonë bashkohore dhe në këtë dinamizmin tonë aktual ku jemi, kujtojnë që Ramazani e ka një mesazh shumë të fuqishëm në ngritjen e vetëdijes tonë dhe ngritjen e interesit ton të fuqishëm për të pasur vullnet për të ndryshuar gjonat. Dhe ky vullnet për të ndryshuar gjonat neve na bën që të jetojmë të vullnetshëm në jetën tonë, të jemi të vullnetshëm në kauzën tonë, të jemi të vullnetshëm në idealet tona, me qëllim që ky vullnet i jonit të mbizotërojmë mbi neglizhencën tonë. Për ata e kemi vrejtur fillimi i muajit të Ramazanit na gjen neglizhent në disa pika, për vullneti ju një madhë, vullneti ju një fuqeshëm, për qenë bol të qëllimeve tona, na bënd kuptojmë që me anën e tina, me rikëthimin edhe me fuqizimin e vullneti ton, mund t'ja arrim synime tona, mund t'ja arrim qëllime tona, dhe mund t'jemi shërbys të mirë të kauzës edhe të shëshris ton. Ky vullnet që manifestuat gjatë muajit të Ramazanit duhet të na përcjell edhe pas muajit të Ramazanit dhe si i tillë duhet të na gjendet gjatë tërë jetës tonë me qëllim që sfidat me të cilat ballafaqohemi, ambientin në cilën jemi, shoqënia jonë,
për nevojat të cilat e ka me vullnetin ton, një të qasim i këtyne dhe të jemi sa më ofër gjatë krejt jetës ton, jo vetëm gjatë i muajt të bekuar të Ramazanit. Element të fuqeshëm që kujtoj që duhet të ndikoj Ramazani dhe tjep si mesazh për çdo njëri prej neve është çështja e guximit, sepse na guxojmë që të hyjmë këtij muaj të bekuar të Ramazanit. Kujtoj që duhet të guxojmë që të dalim gjitha sfidave në kryt dhe mendoj që njeriu gjatë krejt jetës e tina duhet për të dalë boll dhe për të dalë faqebor dhe kryt të qëllimeve të tij, kryt të kauzës tij, i vynë me pas guximin, këtë rast guximin intelektual, guximin moral, guximin politik. Gjitha këtu Ramazani na bën të kuptojmë që mënyrën se si hyjmë ta adhurimet që kemi përkushtim gjatë 30 ditëve, abstenimit tonë prej hajës e prej pijes, i bëjmë si rezultati guximit tonë për të hyjë një obligimi edhe një ngritje të vetdijes të cilën e konsiderojmë që duhet ta nxjerrim në fund të këtij muaji të bekuar të Ramazanit. Dhe përfundimisht konsideroj që se rezultati këtyre rrethonave që jeton populli jonë, shoqënia jonë dhe përgjithësi globalizmi që i imponon disa standarde të veçanta, këto janë ato të cilat duhet të ndikoj vetëdijësimi shoqërisë tonë, siç tham duke filluar nga solidariteti, guximi, duke vazhduar me vullnetin dhe duke përmbyllë krejt këtë muaj të bekuar dhe krejt mesazhin tonë gjatë jetës për bashkim dhe unifikim me njëri tjetrin, me të vetmin qëllim që t'ju dalim sfidave në kryt dhe dalim faqebord prej obligimeve të cilat i kemi gjatë jetesës tonë në këtë botë. Duke u përpjekur që këto virtyte tona të bëhen pjesë e pandashme e jetës sonë, ju uroj këtë muaj të bekuar të Ramazanit adhurim të lehtë dhe vetdije të lartë në përkushtimin tonë. Esselamu alaikum dhe agjerim të lehtë.